Interneti është bërë pjesë e pandashme jetës tonë, ka ndryshuar jo vetëm mënyrën e jetuarit, por edhe mënyrën e të punuarit. Mirë po, ekziston një kategori njerëzish të cilët internetin e kanë shfrytzuar edhe për të hapur një biznes online, nga i cili korrin pa diskutim të ardhurat të mira. Ne kemi në studio një model të tillë që jo vetëm ka hapur një biznes online, por sot ka ngritur edhe një sistem biznesi online. Gjithsesi, detajet të tjera të mëtejshme do të kemi mundësi të diskutojmë edhe me ta. Është gjithashtu trajnues Muhammed Pishka. Mirëmëngjes. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Kënaqësi në fakt që të sjellim një tematikë që besoj ka qenë, vjen të jetë edhe do të vijojë të jetë shumë aktuale. Është një temë shumë koherente, gjë që është po themi fjala e ditës, pjesa e online-it në 3 vitet e fundit, gjërat po ecin dhe po zhvillohen shumë gjithë drejt pjesës online. Plus që pandemia bëri të vetën dhe kjo, si thua, i ka dhënë një shtys akoma dhe më tepër. Biznese, po dhe të rinjve të orientohen drejt punësimit online ose... Të rinjve dhe jo vetëm. Të rinjve dhe jo vetëm, të mamë se... ka shumë të rinjve dhe si puna ime. Po pa tjetër. Me gjitha të, kur flasim për këtë raport, pra të shqiptarve, edhe kryesisht dhe të rinjve, me biznesin online, cili është perceptimi ytë në përgjysje? Kur thua i të rinjve me biznesin... Online këtu në vendin tonë? Në vendin tonë. Pra i shqiptarve? Shqiptarët në përgjithësi për momentin është vetëm një profesion i ri që ka dalë, është menaxheri rrjeteve sociale, që në më të shumtë rasteve këta thjesht bëjnë, po themi, hedhje në një postim në Facebook, në Instagram, bëjnë postime, po themi, më profesionale, ndonjë video, por deri diku, domethënë këtu ka arritur, nuk është se ka diçka tjetër që mund të afrojë tregu, përveç kësaj që do diskutojmë sot. Dhe vetë bizneset nuk është se e kanë kuptuar shumë rëndësinë e online-it, por edhe ato që e kanë kuptuar, ka një kosto shumë të lartë pjesa e online-it, për shkak se tregu nuk është strukturuar akoma. Sot, ka kosto të lartë? Ka kosto, dhe me thënë që të marrësh frute. Dhe për shkak se këto frute vinë pak me vonesë, bizneset janë mësuar me atë pjesën klasike, dhe asë e marrin mundimin, dhe me thënë, që të merre me pjesën online. Përveç se këtyre që bizneseve që rishtas hapen dhe janë nisin direkt nga online-i. Sepse ka një kosto më të ulët, ka arsuar pikërisht me formën tjetër. Për një person që nuk e ka biznesin fizik, pra që nuk ka klientat, nuk i ka të gjitha gjërat, nuk e ka infrastrukturën, ai janë nisë më mirë online dhe kështu pastaj gradualisht kalon tek pjesa fizike, sepse kjo e ndihmon. Ti kur e ke nisur të pjesën e angazhimit me biznesin online? Me pjesën e biznesit. Unë projektin e kam nisur në tetor të 2013-ës. Çështja është që më desh një 6 vite. Dhe jo pak. Deri në 2019-ën. Dhe në shtator të 2019-ës kam lançuar platformën. Po prap, edhe pse e nxorra online, siç të thash, do shumë punë. Tani flasim pak për ato 6 vite të para. Se besoj janë shumë të rëndësishme për të kuptuar mënyrën se si procedohet biznesin online. Aty ka qenë pjesa, po themi, e punimit offline, pra e strukturimit të idesë, e investimit, sepse duhet programuar, pra nëse ti do të ndërtosh një platformë, sepse ajo që unë kam ndërtuar është një platformë në nivellet, po themi, si që është Instagrami, Pinteresti, YouTube-i, Facebook-u, pra është në këto nivele. Pra është një software, ku se cili përdorus ka userin e vetë, pra është një gjë e tillë. Dhe kjo do shumë kohë dhe programim. Do shumë financa. Sa të ka kushtuar, fillimisht? Nuk dua të flas për këtë. Le të themi një shifër të përafërt, thjesht për orientim dhe a ke qenë vetëm, apo ke patur dhe persona të tjerë? Pra si ka iniciuar gjëja? Këtë si ide dhe si projekt, dhe më thënë, gjithë shka e kam nisur vetë. Dhe e kam investuar. I vetëm. Dhe edhe pse më janë ofruar, nuk kam pranuar. Kam pranuar më mirë të ecim me hapat nga dalë të qëndrushëm dhe afat gjatë, se sa do më thonë të mund të bëja një bum të me një hershëm edhe... Pse bashkimin bën fuqin? Tani po, tani ka ardhur momenti. Tani ka ardhur momenti, por... Jo 6 vitet e para. Tani po, ka ardhur momenti, por edhe këto bashkëpunimet janë në një formë tjetër që do ta shpjegoj pak më vonë, se çfarë lloj bashkëpunimi, do të them. Sepse ideja ime në vizionin tim, do të them, ka qenë që atë problem që kisha unë në 2013-ën, e kanë, po themi, 95% e të rinjve, po dhe jo vetëm, të cilët kush është ai problem? Duan të nisin një biznes vet fizik ose online. Çështja është problem ky? Është problem shumë i madh sepse në
6 muajt e parë gjitha bizneset që hapen, po themi 80% e tyre mos të më tepër, falimentojnë. Arsyeja është sepse nuk ka një sistem që t'i mbështesë. E kuptoj. Dhe për këtë arsye më mundesh të punoja domethënë 6 vite offline për ta ndërtuar sistemin. Dhe tani 3 vite të tjera, 2 vite e gjysmë pra. Je konsoliduar? Jo, kam ndërtuar sistemin e sistemeve, sepse kam krijuar disa modele bazë që njerëzit të basohen, sepse kur ju thoja në 2019 që do bëhet kjo gjëja, s'më besonte njëri. Atëherë mundesh të punoja vetë një 2 vite e gjysmë, të krijoja disa modele. Ju jepi një produkt? Po, tu jepi një produkt. Ata kuptonin për çfarë bëhet fjalë dhe çfarë impakti sjell. Tashmë është i prekshëm. Sepse kam biznes të prekshëm, kam klienta të prekshëm. Kam partner biznesesh që marrin shërbimin nëpërmjet këtij sistemi. Dhe tani e kam fare të thjeshtë, i them, po themi çdo kujt që shife, ekziston një mundësi që edhe ti, nëse mua më deshën 9 vite për ta ndërtuar një sistem, juve ju duhet 9 muaj. Sepse e keni modelin. Fiksa, sepse është modeli dhe është jo vetëm modeli, por është dhe sistemi që të mbështet për ta zhvilluar këtë model që çfarë do lloj ideje mund të jetë ajo që dikush mund të ketë në mendje. Ka patur në ndonjë moment atë përgjatë atyre 6 viteve të para që ke thënë, ok, s'po ja dal dot, po e lë? Për ta lënë jo, momentet e vështira sa të duash. Si në çdo biznes tjetër, jo vetëm online. Tani vim të kjo faza tjetër, faza e dytë, ku përveç se je konsoliduar, je suksesshëm, ke nxjerrur përfitimet e tua nga, le të themi kjo sipërmarrje, po themi, kam një 6 muaj, po themi që kam dalë 0-0, po jese kam filluar. Po sepse, kur themi 0-0, të paktën nuk nxjerr më lek nga xhepi për të mbuluar shpenzimet. Mirë, kjo është e rëndësishme. Po, dhe kjo është, domethënë, pika më e mirë që mezi e kam pritur. Dhe tani ka ardhur momenti, domethënë, që vërtet ta lançoj dhe ta promovoj këtë platformë, këtë sistem, sepse e di që janë me qindra të rinj që sot nuk kanë një mundësi ose një dritë jeshile që shife, ekziston dhe mundësia në Shqipëri që unë të mos largohem jashtë shtetit, por të punoj në vendin tim, në shtëpinë time, njësoj si një person që është në Angli, në Gjermani dhe në Zvicër, sepse sistemi është i tillë. Ju a prezantojmë pak të rinjve këtë sistem, mënyra se si është i organizuar, si funksionon dhe si mund të bëhem pjesë e tij? Për të bërë pjesë, unë në datën 27 e kam një trajnim online, falas, 100%, për ata që duan, dhe më thamë mund të kontaktoj në rrjetet socialet mijët, dhe unë ju drëgoj linkun që të hynë dhe të ndjekin online. Po, ju a prezentojnë fillimisht dhe mandi mund t'ju evidentojmë dhe format e komunikimit për ata që janë të interesuar. Atëhere, po e prezentoj pak shkurtimisht. Pavarësisht ides që mund të ketë një ri për mundësin se si të njës një biznes fizik ose online, tek platforma, unë ofroj një sistem të gatshëm, ose po themi një website, po e quaj kështu, një e-commerce të gatshëm, ku ai të mund të reklamoj, të promovoj produktet ose shërbimet që ai dëshiron të shes. Sepse mund të jetë një, mund të jetë 100, mund të jetë 1000 produkte, nuk ka rëndësi, e rëndësishme është që ai të doj të reklamoj diçka. Dhe çfarë është ky biznes që do ngrihet? Sot, 95%, mos them edhe më tepër, e bizneseve ekzistuese nuk kanë një sistem të konsoliduar online, sepse siç tham që ka kosto. Por ata duan një shërbim, dhe ky shërbim është të duan të shesin ose të gjitha bizneset. Është qëllimi kryesor i një biznesi. Po, qëllimi kryesor. Qoftë ai që ka një produkt apo ai tjetër që ofron një shërbim. Dhe në momentin që këto biznese kërkojnë klienta, personi i ri që do të nisë, po themi, një biznes online në përmjet kësaj platforme, a i ka mundësi t'i gjej klienta çfarë do lloj biznesi, në lidhje me ato që a i zgjedh, sigurisht. Dhe këtu fillon a i bashkëpunimi, pra, ky personi i ri, po themi, që do nisë të biznesin online, ka klientin, biznesi fizik ka ofron shërbimin për të klient, ky bën lidhjen, ndërmjetësues, dhe këtu fillon dhe zhvillohet biznesi. Në fakt, kjo është pika më kryesore e zhvillimit të biznesit, pikërisht të qenit në kontakt dhe gjeturit rrugën e komunikimit me klientin. Sepse ky lloj sistemi, domethënë, nuk e bën biznesin të paguaj përpara për shërbimin që do marri, por e bën të paguaj pasi ne ja kemi gjetur klientin. Pra, ne i gjejmë klientin dhe ai pastaj të paguon. Dhe kjo është shumë e drejtë dhe të gjitha bizneset, domethënë, këtë gjë kërkojnë. Ajo çka ekzistuar kam më përpara, domethënë, kanë qenë që platforma në thonjza me një WordPress aty me 300 dollar. Që thonin kemi këtë audiencë? Po, kemi një audiencë që nuk ekzistonte.
që vërtet vjen në pikë pyetje. Dhe në fund fare është, ai thoshte të paguaj dhe pas një viti e shikon se çfarë mund të ndodhi. Kurse tek ky sistem që un kam ofruar është e kundërta. Un them, ma jep produktin ta reklamoj ose shërbimin, çfarë do të qoftë ai, më jep të drejtën, më thuaj sa përqind do të më japësh fitimin mua për klientin që un do të gjej. Dhe në moment që të kam gjetë klientin, atëherë më paguaj. Pra, kjo është shumë e drejtë dhe kjo e para njëherë i ul kostot biznesit real. I garanton rezultat. I garanton rezultat dhe tjetra është që ky personi që po nis një biznes të ri, tashmë ky në mënyrë graduale, e para njëherë këti nuk i duhet kosto, të më thënë që ti investoj, shtes. Po themi, ku të gjumë, çfarë do lloj biznesi që të hapësh me një minimale do 50.000 euro që ta mbushësh me produkte. Te online ishte kundërta. Ti vetëm me foto, me tekst, me video, ti e digitalizon, dhe nga momentin që e ke digitalizuar, a i është në vitrinën tënde. Po kjo e ka koston zero, përveç kohës fizike, që do investoj i riu. Kohë, sa të duash kanë? Pa tjetër, dhe mos kalon kohë duke përdorur rjetet, por ti vëm rjetet në përdorimin tënde. Sepse ka një gjë, domethënë, çfarë është ky sistem? Sot ka shumë të rinj, të paktën në 3-4 vitet e fundit që kanë nisur një sipërmarrje, po e quaj online nëpërmjet rrjeteve sociale, Facebook, Instagram, njërin tjetrën. Por ato nuk kanë një sistem ku ti grumbullojnë këto. Pra, rrjetet sociale në vetvete janë kanale që sjellin klientat tek platforma. Pa. Pra ti duhet të kesh një platformë që ti kanalizosh të gjitha këto dhe ti grumbullosh klientët. Të duhet një është një treg virtual, le ta quajmë një treg online ky i klientëve që ju mundësoni? Po, është ekziston tregu online, për momentin janë, po themi, ekziston ky tregu që në rrjetet sociale po themi, janë këta klientët amator, po i quaj. Mm-hmm. Po klienti profesionist kërkon në Google, dhe nëse ti nuk e një platformë të optimizuar me SEO, të shpejt, ka shumë detaje, dhe më thënë, të jetë produkti, dhe më thënë, i digitalizuar në mënyrë profesionale, komunikimin një koreale në WhatsApp, pra nëse nuk i ke këto gjëra, që ne i ofrojmë të ky sistem, të gjitha këto, në përmjet rrjeteve sociale nuk i ke. Tjetra, nuk i mbledh dot, ti duhet, do vesh në Instagram, do t'i komunikosh, do vesh në Facebook, sepse audiencat janë të ndryshme. Dhe vinë nga të gjitha mediumet e mundshme. Fix. Ndërsa, ky sistem çfarë bën? I grumbullon të gjitha këto kanale dhe i mbledh tek platforma dhe ti pasaj ke komunikimin drejt për drejt në WhatsApp. Duke patur komunikimin në WhatsApp, ti ke një numër kontakti që do thotë mund ta kontaktosh kur të duash klientin. Nuk ka rëndësi nëse blen apo s'blen, ai është një klient i mundshëm sepse klient potencial. Përderisa ty të ka ardhur forma e komunikimit deri në atë pikë sa ti ke dhe numrin e telefonit, atëherë është komplet strategji e biznesit pastaj për të qenë akoma dhe më i suksesshëm mbi atë çka ofron. Tani, ne kemi këtë treg online. Kush janë bizneset që mund të bëhen pjesë e këtij sistemi, e kësaj platforme? Për momentin un jam i interesuar sepse ndaj kam punuar 2 vite e gjysmë deri në këtë moment, jam i interesuar për bashkëpunim dhe këtu vjen ai momenti dhe kam një 10 ditë po themi që kam nisur në datën 22. Në datën 22 bëra promovimin për herë të parë, në datën 27 është i dyti dhe në datën 7 maj është i treti. Dhe un jam i interesuar për të rinj, kryesisht të moshës 25 deri në 45 vjeç. Këto janë të rinjë. Të rinjë, si pas meje. Të cilët realisht duan të zhvillojnë një biznes online. Dhe idejt i kemi të gatshme, projektet i kemi të gatshme, ata vetëm duhet të investojnë kohën dhe aftësit. Po edhe ata që nuk i kanë disa aftësi, ne kemi, dhe më thonë, akademin, e para është në shtator do të bëhet, po edhe për para kësaj, dhe më thonë, do kemi trejnime, trejnime një ditore dhe dy ditore, për mënyrën e zhvillimit të një biznesi online. Por në shtator fillon akademia, që është akademia e parë 3 mujore, brezi parë, po themi, dhe pastaj do ketë akademi 7 mujore, 21 mujore, kështu me radhë, më thëmë për të gjitha, sepse në çdo, po themi, 6 muaj ose 9 muaj, si për marë, si online, kalon në një nivel tjetër. Dhe ky trajnimi i parë i datës 22 prill, ky është free, si është falas, jo, them trajnimi i kaluar. Po, jashtë zakonisht mirë, do më thënë ishtë nduk tek 20 persona në total, nga të cilët 10... Kishin një ide të caktuar biznesit dhe kishin ardhur me një plan të qartë për ta zhvilluar më tej, apo kishin thjesht dëshirën për t'ju futur kësaj rruge, pra për t'hapur një biznes online? Nga të thash, nga 20 personat, në fund fare, do më thënë ngelen 10 persona, pa? Që edhe i kam faktova ditën tjetër, të cilët jam në procese për të nisur një biznes online. Okay. Kemi si përmarsit e parë. Po, mund t'a qëllaj me dhe kësho. Pas një muaj, nëse do, mëfto dhe të t'jap rezultatet konkrete se që ka ndodhur me këta, do më thënë. Okay. Po, cilat janë pritshmëritë tua? Si duket e ardhmja për këta të rinj?
sot në mëngjes, para se sa të vija këtu, domethënë sapo kam lançuar, domethënë katër produkte të reja që kanë të bëjnë kryesisht me këtë lloj sistemi. Pra ju kemi dhënë disa mundësi të rinjve që edhe t'ja nisin. Edhe ata që të cilët ndoshta nuk kanë mundësi ekonomike, edhe ata u japin mundësinë të bëhemi partner ose ortak 50 me 50. Pra platforma ka sistemin, ata kanë kohën dhe aftësit. Le të bëjmë bashkë. Le të bëjmë bashkë. Të ofrojmë secili ato të mira që ka. Dhe secili, domethënë, ai do ndërtoi biznesin, ne kemi sistemin, ai thjesht nuk paguan, po themi, për shërbimin që merr nga kjo. Por fitimet do ndahen mes. Si ti ke? Prandaj duhet të marrë dhënje. Është e kuptueshme edhe tek pjesa e profitimit të ardhurave. Megjithatë janë të qarta kur referohemi pjesës së ndarjes së tyre. Çdo lloj informacioni është online. Pra ajo çka unë ofroj, çdo gjë është online. Pra shmangen të gjitha konfliktet e mundshme në këtë drejtim, sepse marrëveshja bëhet e qartë që në fillim. Është online, por para se sa të hyrë ai e kalkuluar dhe është në çdo moment është online. Nuk bëj screenshot edhe. Okej. Form më të pastër bashkëpunimi, besoj se mund të gjesh. Megjithatë, janë skeptik të rinj shqiptar? Skeptik jo vetëm të rinj, por edhe bizneset, për shkakun sepse në, po themi në 7-8 vitet e fundit, është punuar jashtëzakonisht keq me persona, po e quaj kështu, të cilët kanë patur këtë ide në listimit të bizneseve, dhe nuk janë 1-2, po janë, ku di unë, mbi 20, ndoshta edhe më tepër, që kanë hyrë e kanë dalë, çdo 6 muaj kanë falimentuar, po prap dalin të rinj, sepse prap mendojnë ta bëjnë këtë gjë, dhe kjo e ka prishur tregun, sepse ka njerëz, pra këta persona, kanë aftësi që të shesin. Dhe bravo. Por në moment që ky produkt nuk jep vlerën, pra që ti, ai tjetër të ka paguar, pra biznesi ka paguar, ti, ose më saktë, ky biznes që ka paguar dhe nuk e ka marrë rezultatin nga kjo që ti ke ofruar, krijon një efekt të kundërt. Dhe kur i shkon dikush që vërtet e ofron këtë gjë dhe e bën si duhet, dhe unë për këtë arsye, domethënë, jam, po themi, 2 vite e gjysmë me vonesë, vetëm për të rregulluar një problem që ka ekzistuar. Që është çështje kulture. Fatkesisht. Edhe mua më ka ndodhur që të jem zhgënjur nga produktet që kam bler online dhe besoj së paku një herë në jetë i ka ndodhur edhe çdo shikuesi që na ndjek. Sepse janë këta klientët amator, po i quaj, të cilët blejnë dhe nuk i kuptojnë domethënë sekretet që jo, unë jam një klient e mirëfill që blej online. Po, tjetër gjë të blesh online dhe tjetër gjë të dish se si të blesh online. Okej. Okay. Na specifiku pak ndryshimin. Është shumë e rëndësishme kjo pjesë, sepse të blesh online është fare e thjeshtë. Gjen një faqe, i shkruan, më pëlqeu ajo, por po porositë e kaq, po. Ai thotë ta dërgon posta, paguan X edhe kaq u mbyll procesi. Në të vërtetë nuk është se ke bler një blerje online profesionale. Cila do të ishte blerja e duhur online? E para një herë duhet të zgjidhësh vendin ku do ta blesh online. Njësoj për shembull, nëse ti e blen në Myslimshyr ose nëse e blen tek 5 Maj, ka një diferencë direkt cilësia. Pra, fakti që është në Myslimshyr do të thotë që ka brande, ka marka njërën tjetërën. Pra, ka një qëndron një lloj garancie deri diku. Por që prapë ti hyn dhe e kontrollon. Pra, e para është platforma ku ti po e blen. Tjetra, nëse ti blen në rrjetet sociale, ti nuk ke asnjë lloj informacioni, ata punojnë në të zezë, bëjnë, po diun, japin çmime që nuk kanë të bëjnë fare me tregun. Po njerëzit nga që nxiten nga kjo pjesë dhe bien viktimë pastaj. E kupton? Ai të sjell diçka, ai thot po ja këtë kisha unë këtë porosita. Dhe pastaj lidhe fare me atë që ti ke parë. Ndërsa një biznes serioz që është me NIP, që është regjistruar, që e mendon biznesin afatgjat, ai nuk ka interes që një klient të flas keq për këtë të thotë që unë bleva tek X-i, po themi, bleva këtë produkt dhe ky nuk më doli si ishte, sa një story dhe aq, u përhap nami keq. U përhap nami keq. Pra një biznes, kurse një person që ka një faqe në rrjetet sociale, e mbyll njërën, hap një tjetër. Edhe ishet po të njëjtën produkte në të njëjtën formë. Dhe ka 500 forma të tjera, më thon fatkeqësisht. Po, përgjatë punës tënde Muhamet, ku ka qenë më e vështirë puna? Të punuarit me këtë audiencën skeptike, siç ishte rasti që unë solla kur i referohemi zhgënjimeve që kanë marrë nga blerja e produkteve online, apo nga ana e atyre që kanë ide biznesi edhe që duhet t'i bashkohen platformës? Edhe mund t'i bashkohen platformës? Mudesh afërsisht rreth 1 vit e gjysmë. Për cilën nga këto? Që të kuptoja që biznesi është zhgënjur kaq shumë dhe nuk beson më po fare, po zero, kur them zero, tek pjesa e online. Po mudesh 1 vit e gjysmë.
Dhe kur e kuptova këtë gjë, dhe një 6 muaj të tjera, u desh të kuptoja që biznesi nuk ka aftësi dhe staf për të bërë digitalizimin e një produkti ose shërbimi në mënyrë profesionale me SEO në Google. Edhe sepse edhe nëse ti ja trajnon stafin, për shkakun se vet pronari nuk ka shumë interes dhe nuk e kupton vlerën e online-it, atëherë e neglizhon këtë gjë. Dhe kuptova që këtë duhet ta bëj dikush në mënyrë profesionale. Dhe çfarë ndodhi? Pas afërsisht 2 vjetësh. Që edhe pandemia bëri vetën. Që pandemia bëri vetën, më saktë në korrik të vitit të kaluar. Po. Për shkak se më ndodhi edhe një situatë e pakëndshme, dogja pa këmbën dhe më deshte qëndroja një muaj në shtëpi dhe nuk po dilja më nëpër biznese të takoja njërin tjetrin, aty thash, ok, analizova një çik gjëra se nganjëherë duhet të ndodhë diçka e po themi e keqe që ka Zoti, si thua, na sjell ca dhurata, të mbështjella me diçka të keqe, po aty brenda është dhurata më e madhe. Edhe mua më erdhi kjo dhurata, një muaj që ndrova në shtëpi dhe më arrita të riformuloja edhe një herë mendimet e mia, mënyrën se si do ta marketoja këtë gjë. Dhe në ato momente kuptova që duhet të fokusohem te pjesa për të ofruar biznesit këtë që thash, duhet ta gjej klientin, t'ia çoj, dhe ai kur ta kuptoi rëndësinë, atëherë pastaj vin vetë, ai s'kam nevojë t'i themun. E kuptova. Pra, ky ishte domethënë problemi që unë zgjidha. E vetë siguria që ti ofron. Fix. Pra, në momentin që unë zgjidha këtë gjë, dhe mundesh afërsisht, domethënë sa i bie një 9 muaj, për afërsisht, domethënë deri para një jave, 10 ditësh. Dhe kam krijuar këto modelet, janë disa modele dhe shumë nga dy konsulentë të mi dhe me të më thoshen, po si do t'i përgjigjesh ti të gjithë këtyre bizneseve? Qa të duhen ty gjithë këto biznese? I thash, nuk i dua këto biznese, këto biznese do japë të tjerëve të gatshëm. Kush të vij? Edhe që ka nevojë për ta, dhe që ka nevojë që ato ofrojnë, janë aty. Unë ja të gatshëm, ata thje vetëm të bëhen pronar të këtyre bizneseve. Dhe shpesh, të më thënë, kur i thoja dikujt që jam duke kërkuar pronar, më thoshen, nuk shkon kjo gjë, ja. Po në të vërtet, realisht jam duke kërkuar pronar. Sepse çdo biznes që un kam online të zhvilluar në platform, po themi kam avokatin online, ose kam kondicioneri Albania, ose kam gomisteri Albania. Të gjitha këto janë bizneset ose makina me qira Albania. Të gjitha këto janë biznese të zhvilluara deri në një pik ku un kam fakte që jam paguar me përqindje në bazë të asaj. Ose po them është një Panairi Travel. Aty për çdo bilet un i marr 20 euro. Çështja është që ka ardhur momenti që unë nuk dua më të kthej përgjigje secilit të klientit. Unë dua thjesht t'ja delegoj dikujt që ai të bëhet pronar. S'është problem, le ta kem ngritur unë, le të bëhet ai pronar, le të i marrë ai. Dhe për gjithë ata që janë të interesuar, ku mund të ndjekin ose si mund të bëhen pjesë pikërisht të këtyre trajnimeve dhe pse jo më ande edhe platformës? Unë formën që ndjek më së shumti, online, pavarësisht se të rinjt janë në Instagram, kam dhe Instagram, po mund të më shkruajnë dhe atje, kthej përgjigje, nuk është se kthej, okay. Po me mira do t'ishte në Messenger. Pra të më dërgoni ftesë në Facebook, sepse Instagrami nuk është platformë për marketingun e sakt të biznesit, pavarësisht që sot është trendi. Për momentin, edhe TikToku. Por nuk ka opsionet që ka Facebooku. Facebooku është më profesional në këtë pjesë. Pra për të reklamuar dhe LinkedIn-i. Këto të dyja janë më profesionale, do të thonë, për të marketuar dhe reklamuar. Tjetra është, unë e përdor Messenger-in tamam si një formë komunikimi për punën, siç është emaili, që është një komunikim profesional. Dhe aty, do të thonë, e përdor shpesh. Kështu që kushdo që është interesuar, mund të shkruaj tek Muhamet Bizhga, nëse ka interes që të bëhet qoftë pjesë e seminarëve, trajnimeve të ndryshme që organizojmë ose edhe panajiri online. Në shumë biznese, domethënë është WhatsApp-i im. Ndaj një mesazh të fundit për ta do kishe? Mesazhi për këtë të rinjtë është, nëse dëshironi të ndryshoni të ardhmen tuaj, është momenti t'ia nisni me ato që keni aty ku jeni. Sepse të gjitha të tjerat kemi një sistem që i ofron mundësinë për të zhvilluar çfarëdo lloj ideje ju të keni.